Qendra Konsumatorit Shqiptar ka zhvilluar një konferencë përmbyllëse në kuadër të projektit Indeksi Konsumatorit Vendor. Drejtuesja ekzekutive e kësaj qendre, Ersida Teliti, duke folur mbi ecurinë e këtij projekti, shpreh se është hartuar një raport mbi gjetjet në 61 bashki të vendit, së bashku me rekomandimet përkatëse. Referuar bashkisë Durrës, ajo tregon se ky institucion ka marrë përsipër hapjen e një zyre për mbrojtjen e konsumatorit në vijim. Projekti Indeksi Konsumatorit Vendor është një projekt që zbatuar nga Qendra Konsumatorit Shqiptar me mbështetjen e Lëvizjes Albanisë, një strukturë që është mbështetur nga Agjencia Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Projekti ka pasur një shtrirje prej 12 muajsh, nga prilli vitit 2020 deri në mars të vitit 2021, dhe sot jemi mbledhur në Durrës për të filluar pikërisht aktivitetin përmbyllës të këtij projekti. Si rezultat i këtij projekti, ne fuqizuam dhe trajnuam në fushën e mbrojtjes së konsumatorit rreth 75 përfaqësues të shoqërisë civile. Trajnuam më shumë se sa 20 gazetarë në fushën e mbrojtjes së konsumatorit dhe mbi gjitha të i kaluam objektivin ton për hapjen e një zyre për mbrojtjen e konsumatorit në një nga njësitë e qeverisjes vendore. Sot kemi 5 bashki, të cilat janë përgjigjur pozitivisht kërkesës së komunitetit të banorëve të këtyre bashkive për të hapur këtë zyrë. Përmendim bashkin Kukës, bashkin Peqin, bashkin Gramsh, bashkin Rogozhin dhe bashkin Patos. Ndërkohë që strukturat e tjera të njësive të qeverisjes vendore, për shkak të situatës parazgjedhore dhe kufizimeve që u vendosën, pas diskutimit me antarët e komunitetit, por edhe njëkohësisht me ndërhyrjen dhe ndikimin e Qendrës Konsumatorit Shqiptar, kanë menduar ose kanë në plan të tyre që pikërisht kjo strukturë të hapet në vijim. Ne sot ndodhemi në qytetin e Durrësit dhe aktualisht Bashkia Durrës është një nga ato bashkitë e cila ka marrë përsipër angazhimin që të hapë një zyrë për mbrojtjen e konsumatorëve në vijim. Përposht kësaj kemi diskutuar dhe po diskutojmë me Bashkin Shkodër dhe këtu në fakt një nga anëtarët e komunitetit që na kanë ndihmuar është prezente dhe do të diskutojë dhe do të flasë për se çfarë është duke u bërë me Bashkin Shkodër. Çfarë në përfundim të këtij projekti, ne dolëm me një raport që është raporti Indeksi Konsumatorit Vendor, ku në mënyrë grafike dhe analitike paraqiten të 61 bashkitë e vendit së bashku me rekomandimet përkatëse. Gjetjet e këtij raporti tregojnë se 15 bashki kanë një zyrë për mbrojtjen e konsumatorit sipas ligjit për mbrojtjen e konsumatorëve. Rreth 16 bashki të tjera këtë kompetencë ja kanë kaluar një veterineri ose agronomi duke i mbashkangjitur kompetencat e një strukture për mbrojtjen e konsumatorit dhe 30 bashki nuk kanë një zyrë për mbrojtjen e konsumatorit as sipas kuadrit ligjor dhe as sipas standardeve përkatëse. Ajo që ne sot rekomandojmë është që të gjithë bashkitë të marrin në konsiderat që të ngrenë një zyrë të tillë me qëllim fuqizimin e bashkisë, ndërgjegjësimin e konsumatorit, po dhe nga ana tjetër qenien sa më pranë qytetarëve të tyre në trajtimin e ankesave në fushën e mbrojtjes konsumatorit. Pjesëmarrëse në takim ka qenë edhe përfaqësuesja e Lëvizjes Albania, Anahi Martinez, e cila ka vlerësuar si një histori suksesi këtë projekt. Projekti Indeksi Konsumatorit Vendor i zbatuar nga Qendra Konsumatorit Shqiptar mbështet nga Lëvizja Albania, që është një projekt i Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim. Projekti bas 12 muajve të zbatimit ka qenë shumë i suksesshëm në angazhimin e qytetarëve për të drejtuar kërkesat që vijnë nga komuniteti për hapjen e syrave për mbrojtjen e konsumatorit në nivel vendor. Qytetarët kanë qenë i angazhuar në të gjithë procesin, edhe për ne kjo është një pikë shumë e fortë të projektit, sepse Lëvizja Albania sunon për mirësimin e demokracisë vendore në Shqipëri dhe pa qytetarët të angazhuar kjo nuk mund të arrihet. Prandaj mendojmë që projekti ka qenë një histori suksesi të ndërveprimit frëndense midis qytetarët, pushtetit vendor dhe organizatat e shoqërisë civile. Projekti Indeksi i Konsumatorit Vendor filloi zbatimin e tij në prill të vitit 2020 në 61 bashki të vendit. Në bashkëpunim me komunitetin u mundësua hapja e zyrave për mbrojtjen e konsumatorit në 4 bashki, ndërsa shumë të tjera kanë vendosur si objektiv që gjatë këtij viti të hapin këto zyra.